Me gjitha ta, ndersin e kalum, folëm për ditën e gjikimit dhe thamë se për nga meri sallallahu alaihi wasallam, qka ka ditë për ditën e gjikimit dhe thamë se Allahu azza wa jall qartas ka tregu në Kurani Kerim në shumë ajete se Allahu azza wa jall ndodhin saksisht të ditës e gjikimit e kam she me urtësin e ti dhe nuk i ka tregu as një pejgamberit e as një melekut. Mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atë të cilën e ka ditë për ditën e gjikimit, e ka ditë se dita e gjikimit është afër. Si që thamë në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thonë jam i dërgum me ditën e gjikimit bashkarisht dhe i ka palu di gishtat të ndershme të ti, gishtin treguës dhe gishtin e mesëm. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur ka ditë se është vula e pejgamberëve të Allahu, e ka ditë se dita e gjikimit është afër, është afër në krahasim me të kaluarën. Edhe gjithashtu si që dim se në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur u mor hana në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, afërsisht në vitin e 10 të hijretit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u mërzit dhe nëcitoj në ibadet dhe boni namaz pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nga se u frikë se po ndodhë dita e gjikimit. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka ditë se dita e gjikimit është afër, deri si që thamë në dersin e kalum me një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka tregu dhe ka thonë ka qenë duke ma te i kalu dita e gjikimit para ardhjes time. Pra kështu afër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka ditë se është dita e gjikimit. Gjithashtu, çka ka ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për ditën e gjikimit? Siç ka ndarë në hadithe të shumta, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka ditë dhe këta se dita e gjikimit ka me ndodh ditën e gjuma, edhe ma precis ditën e gjuma, si që ka nardhë hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se dita e gjikimit do të ndodhe pas kohës e ikindis, pra në përfundimin e ditës e gjuma. Mirë po si që thot Imam Kurtubiu, tregom vllai dashër musliman, në cilën gjuma do të ndodhë dita e gjikimit, dita e katastrofës, dita e mbarimit të kësaj dunjaje. Për këta nuk e ka ditë dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: dita më me vlerë te Allahu azza wa jall është dita e xuma. Në ditën e xuma Allahu azza wa jall krijoi Ademin alaihi salam. Në ditën e xuma Allahu azza wa jall e bori Ademin banor të gjennetit. Në ditën e gjuma Allahu azza wa jall pendimin ja pranoj Ademit alaihi salam. Në ditën e gjuma Allahu azza wa jall e zbriti Ademin prej gjennetit të ti në dunja. Dhe vdic Ademi alaihi salam ditën e gjuma, tha dhe nuk ndodh dita e gjikimit, vetëm ditën e gjuma. Këta e din të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe për këtë arsye këtë nuk e fshehti ndaj umetit të ti. Si ta fshen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam diç, kurse ai është dërgu që na tregon prej anës Allahut azza wa jall çdo send. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për këtë arsye Allahu azza wa jall tha me urtësi dhe hikmet: deshti të jetë anonim do dhia ditës e gjikimit ndaj robëve të Allahut azza wa jall. Dhe për këta ka shumë urtësi, shpesher na disa urtësi i dim, e shumicën e urtësive ndoshta nuk e dim. Mirë po dietarët islam janë përpiq të flasin dhe në këtë kontekst dhe këtë tematik dhe kanë thonë se Allahu azza wa jall
e ka pshed ndodhin e ditës e gjikimit nga ropët e ati, në atë mënirë si që ka pshed vdekën prej çdo robit e ti. Allahu Azza wa Jall e ka pshed ndodhin e ditës e gjikimit nga çdo njeri, ashtu si që ka pshed ndodhin e vdekës për çdo njeri, përshka këse njeri u gjithnja të jetë në pregaditje, pasi që Allahu Azza wa Jall e ka argumentu dhe ka thonë se dita e gjikimit ndodh dhe s'ka dishim ta. Këtë e ka vërtetu me shumë raste dhe shumë argumente, e në mënirë që njeriu të jetë i pregaditur për daljen për Allahu Azza wa Jall. Për këtë arsye dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, apo pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e asnjë pejgamber nuk e ka njoftu për ndodhin e ditës e gjikimit.